Ndërsa ministri i shëndetësisë fajson mediat për gjendjet në spitalet shqiptare, janë vetë mjekët që tregojnë realitetin në vendet ku ata punojnë. Një prej tyre është Anika Dokle, e bija e deputetit socialist Namik Dokle. Mjekë ginekologe në spitalin Koço Glozheni, Anika Dokle tregon për zotërinë të kollarisur e të parfumosur dhe zonja të veshura me Prada, që sipas saj nuk duan t'ia dinë se çfarë nuk shkon në shërbimin spitalor, por me lista emërore e mjekësh në dorë bëjnë kontrollin e prezencës në spitalet terciare. Ndërkohë që ministri Beqa e flet për reformë në shëndetësi, mjekja Anika Dokle pohon se nuk ka aparatura që të mbulojnë nevojat e spitalit, nuk ka material laboratorik për të bërë një diagnozë të denjë për një spital terciar, tregon mjekja, që shton se nuk ka ilaçe as nga ato që përfshihen në protokollet e trajtimit të pacientit. Vajza e deputetit socialist Namik Dokle që punon si mjekë në spitalin Koço Glozheni, tregon se ndërsa vazhdon emërimi i mjekëve të rinj pa kriter, mungon personeli i mesëm, edhe kushtet e punës nuk janë të leta. Sipas Anika Dokles, nuk ka ngroje në dimër dhe ftoje në ver. Asnjë vlerësim të treguesve të performancës së mjekëve, por vetëm prezenca që bën plot mjek të tolloviten 8 orë në spital, shpjegon ajo. Qeshia mbi tort, pohon mjekja, është se në krye të fushatës antikorrupsion në shëndetësi është vendosur Kosta Bajraba. Ky i fundit ka bashkëpunuar në hartimin e programit të Partisë Socialiste për zgjedhjet e 23 qershorit, por pak para takimit elektoral, u ndalua nga policia amerikane për vjedhje në një qendër tregtare.